السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hazrat Kalifi I dytë, biri I premtuar, Allahu e mëshiroft, në një vend po tregonte për rëndësinë e lutjes, se si lutjet mund të sjellin rezultate të jashtëzakonshme. Duke folur rreth kësaj teme, ai preku edhe temën e mesmerizmit, pra hipnotizmit, duke thënë se hipnotizuesit, pra që janë të aftë në këtë punë, edhe ata sjellin ndryshime tek njerëzit, por ato ndryshime janë të përkohshme dhe individuale. Dhe nuk janë të tilla që mund të shkaktojnë ndryshime të qëndrueshme, revolucionare pra, ndërsa lutjet nëse bëhen siç duhet, ato mund t'u ndryshojnë gjendjen gjithë popullit. Pra, duke folur rreth kësaj teme, ai citoi një ngjarje të Mesihut premtuar selam që ka lidhje me Hazrat Sufi Ahmed Jan sahibin. Edhe unë para 3 gjumave kam folur rreth Sufi Ahmed Jan sahibit, se si ai kishte qëndruar për një kohë të gjatë tek një mësues, pra një pir, një dervish, dhe duke bërë ushtrime kishte arritur pra hipnotizmin. Dhe përveç kësaj ai kishte pasur një simpati të veçantë ndaj Mesihut premtuar selam, dhe e kishte njohur Mesihun premtuar selam përpara se ai të deklaronte të ishte prej Zotit. Sidoqoftë, do t'ju tregoj këtë ngjarje në fjalë të kalifit të dytë të Mesihut premtuar selam, ku nxirret në pa se si vlerësonte Mesihu premtuar selam këtë punë, pra hipnotizmin. Kalifi I dytë thot, çfarë është hipnotizmi? Ai është vetëm një lojë, ndërsa lutja është ajo armë e cila mund ta ndryshojë qiellin dhe tokën. Mesihu premtuar selam ende nuk kishte bërë deklaratë që ai është Mesi, por kishte shkruar vetëm librin Barahin e Ahmedia, I cili u shua tek sufit, pra njerëzit e shenjtë dhe të dietarët. Jashtëmase, Pir Manzur Ahmed sahibi dhe Pir Iftikhar Ahmed sahibi janë bijtë Sufi Ahmed Jan sahibit, I cili ka qenë një ndër njerëzit më të shenjtët të Indis të asaj kohe. Kur Mesihu premtuar selam lexoi broshurën, kur Sufi Ahmed Jan sahibi lexoi broshurën e Mesihut premtuar selam, edhe ai filloi të komunikonte me të përmes letërkëmbimeve, edhe I kishte shprehur dëshirën që kurdoherë që vinte në Ludhiana, pra në qytetin e tij, Mesihu premtuar, ai ta njoftonte në mënyrë që të kishte mundësi takimi me të.
rastësisht Mesiu premtuar Islam ato ditë do të shkonte në Ludiana dhe e njoftoi. Pra ata u takuan dhe u takuan në shtëpinë e tyre. Pas takimit, kur Mesiu premtuar Islam teksa po dilte, edhe Sufi sahibi u shoqërua me të. Sufi sahibi ka qenë një sufi i shquar dhe ndjekës i sektit Ratër Qetër, të cilët ishin të shquar për hipnotizmin. Përveç se ishte njëri i shenjtë dhe i përshpirtshëm, ai kishte aftësi të jashtëzakonshme në dijen e hipnotizmit, pra e zotronte mirë këtë dije. Aq mirë sa që atij i vinin plot njerëz të sëmurë për t'u mjekuar. Kur falte namaz, ai, pra të sëmurët qëndronin duar lidhur në rresht djathtas e majtas të tij. Në fund të namazit, kur kthente selam, ai u frynte të sëmurëve edhe djathtas edhe majtas, dhe arrinte t'i ndikonte kaq shumë sa që ata shëroheshin. Ai kishte qëndruar 12 vjet si nxënës i një sufie të shquar, i cili ja kishte ngarkuar të bluante mulli për 12 vjet, dhe pas gjitha këtyre ushtrimeve ai pra arriti këtë mjeshtri. Sufi Ahmed Jan sahibi, siç u thash, pra për 12 vjet qëndroi si nxënës i mësuesit të tij. Pra teksa po dilnin gjatë në rrugë, Sufi sahibi i thot Mesiu premtuar Islam, duke thënë se unë kaq shumë vjet kam qëndruar si nxënës i këtij sekti, pra Ratër Qetër, dhe unë jam kaq i aftë tashmë sa që shikoni atë njeri që po vjen mbrapa meje, unë nëse do të përgjendrohem tek ai menjëherë do të bjerë dhe do të filloj të përpelitet. Mesiu premtuar Islam u qua dhe filloi të shënonte diçka në tokë me majën e shkopit të vet. Kalifi dytë thot se Mesiu premtuar Islam kur pasionohej në ndonjë bisedë, ai fillonte të grynte tokën me majën e shkopit të vet. Pra sikur përpiqej ta nxirrte ndonjë gjë prej saj. Pra Mesiu premtuar Islam ishte në këmbë edhe filloi të grynte tokën me majën e shkopit të tij. Dhe i tha Sufi sahibit, duke thënë, Sufi sahib, nëse ai do të rrëzohet, çfarë dobi do të fitoni ju, edhe çfarë dobi do të ketë ai? Nga që Sufi sahibi ishte një njeri i shenjtë dhe ishte njeri largpamës, sapo e dëgjoi përgjigjen e Mesiut premtuar Islam, ai u mahnit dhe i tha, unë që sot e tutje pendohem nga kjo dije. Edhe e kuptova që kjo dije nuk ka të bëj me besimin, por është diçka toksore. Pas kësaj ngjarjeje, ai botoi një broshurë në të cilën deklaroi haptas se kjo dije nuk ka asnjë të bëj me Islamin, por këtë mund të arrijë edhe një hindu, edhe një krishter. Edhe në atë broshurë u tha gjithë nxënësve të tij që të mos e praktikojnë, që të mos e bëjnë këtë ushtrim duke e lidhur me Islamin. Po, nëse dikush do ta dëshirojnë të bëjë, le ta bëjë si një dije, si gjithë dijet e tjera, si gjithë shkencat e tjera të kësaj bote. Edhe Kalifi i dytë thot se Sufi sahibi ka qenë shumë largpamës dhe për këtë ne kemi një dëshmi të fortë, e cila është që Mesiu premtuar Islam sa po kishte shkruar librin e tij të parë me Barahin e Ahmadiyya, dhe ai që atëherë kishte kuptuar që ai do të ishte Mesi i premtuar, ndërkohë vetë Mesiu premtuar Islam nuk kishte marr asnjë shpallje prej Zotit që ai do të ishte i tillë. Pra, që në ato ditë ai i shkruan Mesiut premtuar Islam në një letër duke thënë हम मरीजों की है तुम ही पे निगाह तुम मसीहा बनो खुदा के लिए. Domethënë, pra janë dy vargje, thot ne të sëmurët te ti kemi ngulur shikimin, bëhu mesih për ne për hir të Zotit. Pra kaq larg pamës ka qenë Sufi sahibi, edhe me siguri ai ka qenë edhe me keshf, pra njeriu me vizion që shikon vizione prej Zotit. Pra prej Zotit ai kishte marrë njoftimin se Mirza sahibi do të bëhej Mesi i premtuar. Mirë po, ai ndroi jetë përpara se Mesiu premtuar Islam të bënte deklaratën. Por ai u la fëmijëve porosin që
të pranonin Mesiun e premtuar, pra Mirza Sahibin, kur të deklaronte të ishte i tillë. Dhe u tha që të mos e vononin në këtë punë. Pastaj kalifi i pari Mesut premtuar selam u bë edhe dhëndër i Sufi Sahibit, edhe kjo është një gjë. Ka edhe një ngjarje tjetër rreth hipnotizmit që ndodhi në një mbledhje të Mesiut të premtuar selam. Hazrat Kalifi i dytë thot se e kemi parë vetë se si një hipnotizues dështoi para të dërguarit të Allahut, i cili jo vetëm që dështoi, por ai u bë shenjë e vërtetësisë së Mesiut të premtuar selam. Si mund të qëndrojë vallë një hipnotizues përballë një njeriu që ka një forcë prej Zotit? Forca e hipnotizuesit nuk mund të qëndrojë përballë forcës qiellore, sepse forca e dhuruar prej Zotit të Madhrishëm dhe ajo e hipnotizmit kanë dallime si nata me ditën. Mesiu premtuar selam një ditë bënte vaz në xhamin Mubarak, pra në katin e saj të parë, ku ai zakonisht ule me sahabët e tij. Dhe një herë kur ai ishte në një mbledhje të tillë, një hindu, pra një ekonomist hindu i cili vinte nga Lahori, nga qyteti Lahor, erdhi në Kadian për të marrë pjesë në një dasëm, edhe pastaj erdhi edhe në xhamin e Mesiut të premtuar selam me qëllimin që ta hipnotizonte, sepse ai ka qenë një hipnotizues i shquar dhe ai synonte ta hipnotizonte Mesiun e premtuar selam në këtë mënyrë që Mesiu premtuar selam gjatë bisedës nauzubillah të filloj të vallëzonte dhe kështu të turpërohe para njerëzve. Këtë ngjarje vetë ky hindu në fjalë ja tregoi një ahmediani, dhe kjo ndodhi kështu që Mesiu premtuar selam këtij ahmediani i kishte dhënë një libër duke thënë se që t'ia jepte atij hindu të Lahorit. Ahmediani në fjalë e mori librin dhe shkoi tek hindu, pra hipnotizuesi, dhe duke dhënë librin e pyeti se pse të ka dërguar këtë libër Mesiu premtuar selam. Atëherë ai hindu ja tregoi gjithë ngjarjen duke thënë se un jam një hipnotizues shumë i shquar dhe un e zotroj këtë dije kaq mirë saqë edhe sikur të jemi hipur në kal karrocë edhe të përqendrohem tek një kalimtar të cilin daç e njoh, daç nuk e njoh, ai do të fillojë të vrapojë pas karrocës sime. Unë kisha dëgjuar shumë rreth Mirza Sahibit nga hinduve dhe nga arjeve, të cilët më thanë se Mirza Sahibi ka shkruar shumë kundër fesë sonë. Dhe atëherë kisha marrë vendimin që kur të më rastise të shkoja në Kadian, të shkoja edhe tek Mirza Sahibi dhe të hipnotizoja në atë mënyrë që ai të turpërohe para nxënësve të vet. Kështu që shkova në dasëm dhe pastaj shkova në mbledhjen e Mesiut të premtuar selam dhe u ula pranë derës dhe fillova të përqendrohesha tek ai. Por pash që vendosmëria e tij ishte pak e madhe dhe nuk arrija t'i bëja ndikim. Atëherë kuptova që duhet ta shtoja më shumë forcën. Atëherë fillova të përqendrohesha akoma më shumë, por prap nuk i bëra dot asnjë ndikim dhe Mirza Sahibi ishte duke bërë vaz, duke dhënë këshilla nxënësve të vet. Atëherë unë e përdora gjithë forcën time që kisha në këtë dije dhe kur e mbarova gjithë forcën, atëherë pash që përballë meje ishte ulur, qëndronte një luan i cili më shikonte dhe ishte gati të më sulmonte. Unë u brofa nga frika dhe mora kapucët dhe fillova t'ia mbathja. Ende isha te dera që Mirza Sahibi u tha nxënësve të tij, shikojeni se kush është ky njeri. Kështu që një njeri filloi të më ndiqte nga mbrapa dhe më zuri te sheshi, edhe kur më kapi më pyeti se kush je ti. Nga që isha i shastisur, i thash atij që të mos më thoshte gjë, se nuk jam në gjendje të mirë, edhe në gjithë ngjarjen do t'ia shkruaja Mesiut të premtuar selam më vonë. Ai më liroi
dhe më la të ikja. Më vonë Mesiut të premtuar selam i shkrova gjithë ngjarjen dhe i tha se kam gabuar dhe nuk e kam njohur pozitën tuaj, prandaj më falni mua. Këtë ngjarje në ka treguar vetë Mia Abdulaziz sahibi Mughal i Lahorit, i cili e kishte dëgjuar prej këtij hindu. Mia Abdulaziz sahibi gjithashtu tha se ai i tha hipnotizuesit se përse ti nuk nxore përfundimin se Mirza sahibi mund të ishte hipnotizuesi më i fortë se sa ti. Atëherë ai tha se jo, kjo nuk është e vërtetë, sepse për hipnotizmin duhet të kesh përqendrim të thellë. Pra përqendrimi është kusht i domosdoshëm i kësaj dije. Por Mirza sahibi ishte i zënë në biseda, duke dhënë këshilla nxënësve të tij dhe e kuptova që forca e tij nuk ishte toksore, por qiellore. Hazrat Kalifi i dytë i Mesiut të premtuar thot: pra forca që i jepet njeriut prej Zotit të Madhrishëm dhe që i vjen pas besimit të përsosur dhe forca që ka një hipnotizues kanë dallime si në ata me ditën. Forca e njeriu të Zotit dhe përballë forcës së njeriu të Zotit, forca e hipnotizuesit është thjesht një lojë fëmijësh, ashtu siç kishte ndodhur edhe gjatë kohës së Musait alayhis salam, që shkopi i tij i rrëzoi, pra i ka përdiu gjarpërind e hipnotizuesve, magjistarëve. Pastaj në një vend tjetër, duke treguar se si një popull, një komb mund të përparoje dhe gjithashtu çfarë sedre kishte Mesiu premtuar selam në lidhje me çështjet e besimit dhe se si sa shumë ai e donte profetin sallallahu alaihi wasallam, Kalifi i dytë tregon për përparimin e një kombi është e nevojshme që njerëzit të thithin të gjitha vërtetësitë fisnike. Për shembull, nuk është i mjaftueshme që të pranosh se Isa alayhis salami ka vdekur dhe kaq. Por është e nevojshme të thellohesh se përse na duhet ta besojmë në vdekjen e Isës alayhis salatu wasalam. Ajo që na bren më shumë ti nga jeta e Jezusit, e Mesihut, pra që nga kjo ngritet pozita e Isës përballë pozitës së profetit sallallahu alaihi wasallam. Ndërkohë, ne e dim që profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam është një i dërguar i tillë që nuk ka qenë as më parë dhe as nuk do të jetë më vonë si ai. Ndërsa duke pranuar jetën e Isës alayhis salatu wasalam, na del që ai që kërka më i lartë se sa profeti që kishte ardhur për reformën e të gjithë botës. Pra kjo është kundër besimit të Islamit. Dhe ne për asnjë qas nuk mund të besojmë se Mesihu është më i lartë se sa profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Ose me fjalë të tjera, Muhamedi sallallahu alaihi wasallam të mbetet i varrosur në tokë dhe Mesihu të qëndroje lart në qiell. Kjo është një fyrje shumë e rëndë për Islamin. Së dyti, me besimin në jetën e Isait alayhis salatu wasalam, lëkundet edhe njëshmëria e Zotit. Këto janë dy gjëra që na bëjnë ta besojmë në vdekjen e Isait alayhis salatu wasalam dhe na bëjnë që të theksojmë kaq shumë këtë çështje. Po të mos ishin këto dy arsye, nuk na interesohe kjo çështje. Pra, nëse kjo çështje në njërin anë e lëkund pozitën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe e fyen, dhe në anën tjetër e lëkund edhe njëshmërinë e Zotit, atëherë ne kurse si nuk e durojmë dot këtë çështje. Ne shohim, Kalifi duhet thot se shohim se Ahmadianët në përgjithësi këtë çështje, pra kur e zhvillojnë këtë çështje, kur japin argumente rreth kësaj çështje,
ata nuk kanë aq pasion. Dhe këtë çështje e zhvillojnë si një bisedë të thjeshtë, por ne kemi parë Mesiun e premtuar selam se si e zhvillonte këtë temë. Kur ai e cekte këtë temë, ka shumë pasionohe, saqë i dridhe trupi dhe zëri i tij fitonte një ndikim dhe madhështi kaq të madhe, saqë na duke sikur ai po e grinte këtë mesele. Fjalët e tij merrnin ndikim të jashtëzakonshëm dhe ai tregonte se bota ka një pengesë shumë të madhe në rrugën e përparimit të saj dhe unë po e largoj atë. Bota po shkon drejt një humnere të errët dhe unë po përpiqem ta nxjerr në një shesh me dritë. Kur ai mbante fjalim rreth çështjes së vdekjes së Isait alayhis salam, na duke sikur Isai alayhis salam ja zuri fronin profetit sallallahu alaihi wasallam dhe Mesiu premtuar selam bënte gjithçka që t'ja merrte fronin për t'i dhënë prap Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Pra, kjo ishte sedra e tij ndaj profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Që di sot dietarët e akuzojnë profetin Mesiun e premtuar selam duke thënë se ai ka deklaruar të jetë më i lartë se i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam, nauzubillah. Mesiu premtuar alayhi salatu selam tregon se kur Zoti i Madhërisëm cakton dikë në një pozitë të lartë, ai i tregon, ai e udhëzon hap pas hapi në lidhje me njerëzit e tjerë. Aq shumë sa që Mesiu premtuar selam thot që njerëzit e tillë, pra që janë të caktuar prej Zotit, të dërguarit e tij, arrin të shohin edhe brendësinë e njerëzve të tjerë. Sigurisht që kjo u jepet prej Zotit. Kalifi i dytë sqaron se pra kjo tregon që fshehurazi ose fshetas ata hap pas hapi marrin udhëzim prej Zotit. Marrin në një formë të cilën ne nuk mund ta quajmë as shpallje, por ajo as nuk është jashtë shpalljes. Nuk është jashtë shpalljes sepse nuk vjen, ky udhëzim nuk vjen në një formë fjalësh. Dhe jashtë shpalljes nuk mund të quajmë sepse ai udhëzim vjen si një frymëzim, si drita e Allahut pra në mbi zemrën e atij njeriu. Mesiu premtuar selam Kalifi do të sqaron se kur udhëzimi bëhet më i qartë se sa në këtë formë, atëherë pikërisht ai quhet keshf. Mesiu premtuar selam shpesh thoshte se shumë njerëz kur më vinë, unë shoh rrezet që dalin prej tyre. Edhe prej atyre rrezeve e kuptoje se çfarë tëmetash kanë ata dhe çfarë vlerash ata mbajnë. Por nuk më lejohet që tua tregoje tëmetat, sepse kjo është praktika e Allahut që derisa njeriu vetë nuk e nxjerr vetveten, ai nuk e quan dikë fajtor. Prandaj edhe profetët dhe hijet e tyre, pra njerëzit që janë si hijet e tyre, pasqyrat e tyre, ndjekin rrugën e Zotit që nuk ja zbulojnë tëmetën askujt derisa ai vet nuk e zbulon vetveten. Pastaj në këtë mënyrë Allahu i Madhërisëm për të treguar vërtetësinë e njerëzve të tij të dashur, këtë gjë u mundson edhe njerëzve të tjerë. Pra kemi një ngjarje në lidhje me këtë e cila i ndodhi një jo Ahmediani. Kalifi i dytë i Mesiut premtuar selam thot se dikush mund të mendojë se si mund të dalin vallë rrezet prej njeriut.
kjo pyetje lind sepse njerëzit përpiqen të kuptojnë fizikisht, por po të kuptojnë se kjo mund të bëhet si vizion, si keshf, atëherë të gjitha pyetjet zhduken. Ne kemi larg kohën e Musait a.s. E kemi parë ngjarje të tilla në kohën e Mesiut të premtuar a.s. kur në formë keshfi ai mori informacione të tilla, ose kur njerëzit e tjerë pan dritë tek Mesiu premtuar a.s. Një dritë të personifikuar. Edhe ata pastaj shijuan. Pra, në vitin 1904, kur Mesiu premtuar a.s. kishte shkuar në Lahore dhe po mbante një ligjrat në një mbledhje atje, një jo ahmedian i quajtur dost Sheikh Rahmatullah Sahibi, i cili ka qenë avokat, që gjende në atë mbledhje, thot se gjatë ligjratës pash një shtyllë drite që buronte nga koka e Mesiut premtuar a.s. dhe që shkonte drejt qiellit. Unë e pyeta shokun tim, edhe ai më tha se e pyeta pra se çfarë është kjo. Ai më tha se kjo është një shtyllë drite që buron prej kokës së Mirza Sahibit dhe po shkon drejt qiellit. Unë mahnita nga kjo ngjarje aq shumë saqë pikërisht atë ditë bëra betin në dorën e Mesiut të premtuar a.s. Pra këto janë ngjarje edhe shenjat vërtetësisë së Mesiut premtuar a.s. dhe përmes këtyre shenjave njerëzit e pranuan. Edhe kjo nuk ndodhen vetëm në kohën e tij, por edhe sot e kësaj dite, në hutben e kaluar, ju kam treguar ngjarje të freskëta që edhe sot e kësaj dite pra ndodhin si shenjë e vërtetësisë së Mesiut të premtuar a.s. Hazrat Kalifi i dytë i Mesiut të premtuar a.s. tregon edhe një ngjarje tjetër duke thënë: mbaj mend shumë mirë kur ishim në një mbledhje, pra ishim ulur me Mesiun e premtuar a.s. që një mik i dërgoi një letër Mesiut të premtuar a.s. duke thënë: motrën time shpesh e zën gjindet. Pra kjo ishte letra e tij. Shpesh njerëzit ankohen për këto probleme, edhe tek arabët, madje ka shumë arab të cilët ankohen për këto probleme, edhe pastaj kanë edhe njerëz të caktuar që gjoja i përzën gjindet. Kështu që edhe ai njeri i shkroi Mesiut premtuar a.s. duke thënë se motrën e vet shpesh e zën gjindet dhe të cilët edhe janë të gatshëm ta pranojnë Mesiun e premtuar, pra që shprehin dëshirën për të pranuar Mesiun e premtuar. Mesiu premtuar a.s. i diktoi sahabit të tij për të shkruar përgjigjen duke thënë se thuaj ju atyre gjindëve që përse po e shqetësojnë një grua të gjorë. Nëse duan të shqetësojnë, më mirë të shkojnë te Molvi Muhammad Hussein Betalvi ose te Molvi Sanallahu. Pra këta kanë qenë kundërshtar të Mesiut premtuar a.s. Edhe tha se pse po merren me një grua të gjorë. Pra Kalifi i dytë thotë se në fakt nuk ekzistojnë gjindet në këtë mënyrë siç besojnë njerëzit. Ne e besojmë kështu, sigurisht që edhe ka njerëz të tjerë të cilët që janë të shkolluar besojnë si ne se nuk ekzistojnë gjindet në këtë mënyrë, por ne kemi këtë bindje që gjindet nuk ekzistojnë në këtë mënyrë, jo për arsye se nuk na pranon mendja, por për arsye se Kurani nuk thot një gjë të tillë. Besimtari duhet ta shikojë Kuranin. Nëse Kurani do të thoshte se ekzistojnë gjindet në këtë formë siç tregojnë njerëzit, ne patjetër do ta pranonim. Por Kurani nuk thot një gjë të tillë në asnjë vend. Një ngjarje tjetër të Mesiut premtuar a.s. Kalifi i dytë tregon se Mesiu premtuar a.s. një herë kishte shkuar në Lahore, pra në qytetin Lahore, dhe aty ishte një imar, por shumë i shquar për arsye se fliste për qartë edhe vazhdimisht thoshte fjalë të padenja, madje nxirrte edhe sharje rreth njerëzve që i vinin. Njerëzit që ishin me Mesiun e premtuar a.s. ishin kureshtar që të shkonin bashkë me Mesiun e premtuar a.s. tek ai.
ata sikur nuk gjetën në një kriter tjetër për ta parë vërtetësinë e Mesihut premtues selam dhe e gjetën vetëm këtë. Mesihu premtues selam fillimisht e refuzoi, por kur ata insistuan shumë, ai e pranoi dhe Mesihu premtues selam thotë se kur shkuam tek ai ndërkohë fliste fjalë të padenja, por sapo kemi mbritur atje, ai menjëherë heshti. Ai kishte një pjepër, e mori dhe ma dha duke thënë se kjo është për ju. Duke parë këtë, njerëzit pra që besojnë në gjëra të dukshme filluan të kenë akoma më shumë besim tek ai i çmenduri. Por Mesihu premtues selam u tha, ai është i çmendur. Nganjëherë një i çmendur sheh atë që nuk e sheh dot një njeri që ka në rregull mendjen. Kjo ndodh sepse i çmenduri jeton jashtë kontaktit me botën, prandaj nganjëherë arrin të shoh disa gjëra nga e padukshmja, thot Mesihu premtues selam. Në lidhje me shenjat dhe mrekullitë e Mesihut premtues selam, kalifi i dytë i Mesihut premtues selam ka thënë në shumë vende, do të paraqes disa citate. Është një ngjarje e famshme në historinë e xhamatit, e cila ka të bëjë me shërimin e një studenti të cilin i kishte ngrënë një qen i tërbuar. Kalifi i dytë rëfen, në kohën e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam duhet të kenë ndodhur shumë ngjarje, shumë mrekulli, por të gjitha ato nuk janë të ruajtura. Por shembujt e tillë nuk i shohim dot sot. Unë mendoj që në kohën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam duhet të kenë ndodhur ngjarje të tilla, pra mrekulli me qindra e mira. Por ne kemi pasur kohën e Mesihut premtues selam, kur ne kemi parë pra shenja të tilla me sytë tanë. Në fakt, shenjat janë të domosdoshme për ta përforcuar besimin. Dhe Mesihu premtues selam ka treguar shenja të tilla. Nëse ai ka treguar dhe që ishin përsëri me qindra mira, atëherë ne mund ta imagjinojmë se si mund të ishin shenjat e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Për shembull, është ajo ngjarje e famshme e Abdul Karimit, i cili ka qenë një student në shkollën, një nxënës në shkollën e xhamatit këtu në Kadian, dhe që kishte ardhur nga një fshat i Hyderabadit, pra nga jugu i Indis, të cilin rastisht një ditë kishte ngrënë një qen i tërbuar. Ai u dërgua në qytetin Kasoli dhe u mjekua, dhe fillimisht u duk sikur u përmirësua, por pasi u kthye, atij filluan të vinin kriza. Dhe përsëri kur ja dërguam telegramin pra mjekut e spitalit nga Kasoli, na erdhi telegram duke thënë nothing can be done for Abdul Karim. Domethënë na vjen keq, asgjë nuk mund të bëhet për Abdul Karimin. Kur Mesihu premtues selam mori vesh, ai i ngjalli mëshirë kjo gjë, dhe nga që ishte fillimi i xhamatit dhe ky nxënës kishte ardhur nga një fshat shumë i largët i Indis, ai u ndje shumë i dëmshur për të. Madje thuhet në një vend, ai thot, Mesihu premtues selam tha se me çfarë dashurie vallë mund ta ketë dërguar këtë nxënës nëna, pra Ema, për ta arsimuar me dijen fetare, me dijen e besimit. Dhe për këtë arsye Mesihu premtues selam thot se ai u lut shumë, aq shumë sa që ai mori përgjigjen prej Zotit që djali do të shërohet, dhe ai u shërua. Dhe sipas historisë së mjekësisë, që kur ka lindur njeriu deri më sot, pra në kohën e Mesihut premtues selam, nuk kishte shëruar një njeri i tillë të cilin të kishte ngrënë një qen i tërbuar, edhe ai të kishte shfaqur edhe kriza. Hazrat Kalifi i dytë thot se un kam një të afërm që është mjek, i cili kur akoma ka qenë student, një ditë po debatonte me kolegët e tij për ekzistencën e Zotit, dhe si shenjë ai kishte paraqitur pikërisht këtë mrekulli të Mesihut premtues selam. Një koleg i tij i cili nuk besonte në Zot,
ai tha se jo, këto një njeri i tillë edhe mund të shërohet. Dhe ai thot se rastësisht atë ditë profesori kishte ligjëratën pikërisht për këtë temë, që gjendja për gjendjen kur për gjendjen e atij të cilën ha një qen i tërbuar, dhe profesori jepte shumë theks fakti kësaj që një njeri i tillë duhet të mjekohet para se t'i vinë krizat. Atëherë ky Ahmedian thot, unë për ta vërtetuar e pyeta zotëri nëse nuk mjekohet ai dhe i vijnë krizat, a ka mundësi shërimi për të? Profesori më njëherë ma preu fjalën dhe tha se i pamend është ai që thot një gjë të tillë. Ai një njeri i tillë nuk mund të shërohet. Pra u vërtetua që deri në kohën e Mesihut premtuar selam dhe deri edhe në kohën e kalifit të dytë nuk ekzistonte shërimi për këtë gjë. Por Abdul Karimi jo vetëm që u shërua, por jeton edhe sot e kësaj dite në kohën e kalifit të dytë. Pra pastaj një ngjarje tjetër që tregon kalifi i dytë thot se një herë tek Mesihu premtuar selam kishin ardhur 3 amerikan, 2 burra dhe një grua, dhe gjatë bisedës nga që ata ishin të krishterë, ra fjala për Jezusin, për Isain alayhis salam. Dhe ai ta burra thanë se ai ka qenë Zot. Mesihu premtuar selam tha se çfarë dëshmie keni për të që ai ishte Zot? Ai tha se ai ka treguar mrekulli. Mesihu premtuar selam tha, edhe unë tregoj mrekulli. Atëherë amerikani tha se mirë, më tregoni ndonjë mrekulli. Mesihu premtuar selam tha se ti vet je mrekulli për mua. Ai tha se unë si ka mundësi që unë të jem mrekulli për ju? Mesihu premtuar selam u përgjigj që shiko, Kadiani ka qenë një humbtir, një fshat krejtësisht i largët, ku nuk mund të nuk gjendeshin as gjërat ushqimore, as gjërat as mjetet, pra gjërat jetike. Madje nëse dikush donte miell, nuk gjente dot miell këtu, duhet të merrte grurin dhe do të shkonte në një fshat tjetër edhe për ta bluar atë. Pra kaq i largët ka qenë ky fshat. Edhe atëherë Zoti më kishte thënë se unë do të shquaj ty dhe do të përhap emrin tënd në të 4 anët e botës. Tani shikoni se njerëzit po vinë nga të 4 anët e botës në këtë fshat, dhe ky fshat po bëhet një qendër grumbullimi. Zoti i Madhërisht më ka thënë ja atuna min kulli fajjin amiq, domethënë njerëzit e të gjitha llojet dhe nga të gjitha vendet do vinë këtu, dhe wayatina min kulli fajjin amiq, dhe do vinë kaq shumë sa që rrugët do bëhen me gropa. Tani shikoni se vetëm vitin e kaluar në rrugën që vjen nga Batala për në Kadian, qeveria ka hedhur dhe prej 2000 rupish, pra bëhet fjalë për atë kohë. Dhe Mesihu premtuar selam pra tha për atë amerikanin se ti vetje mrekulli për mua. Kalifi dytë thosë se unë mbaj mend shumë mirë që kur ai amerikani e pyeti se si mund të jem unë mrekulli për ju, ne kishim kujtuar që Mesihu premtuar selam do të mbante ndonjë fjalim për realitetin e mrekullive. As nuk na kishte shkuar mendja që Mesihu premtuar selam të jepte një përgjigje kaq të shpejtë. Disa të pamend mund të mendojnë se çfarë përgjigje është kjo, por një i mençur e kupton shumë mirë se pikërisht kjo është përgjigje me vend. Mesihu premtuar selam ka shkruar në një vend që qindra mira mrekulli janë shfaqur për mua. Disa të pamend thonë se si ka mundësi që ai ka pas kaq shumë mrekulli. Unë them se jo vetëm kaq, ai ka pasur mrekulli të panumërta. Disa njerëz mund të thonë se ai nuk ka pasur as shpallje kaq shumë. Unë them se mundet që një mrekulli e tij, një shpallje e tij mund të përbëjë qindra mira shenja. Një ngjarje që rrëfen populli ishte një njeri i cili u tha një për vetë të tij se nesër do t'ju jap një llokum të cilin kanë gatuar qindra e mira njerëz. Te nesërmën një prat erdhen dhe me shpresë për të ngrënë një llokum të përgatitur prej mira njerëzve, nuk ngrën në një gjë tjetër. Xhaxhai u dha një llokum të thjesht. Ata u habitën
Xhaxhai u tha se pikrisht kjo është llokuma që është zgatuar prej qindra e mira njerëzve. Ata thanë si ka mundësi? Ai tha se merrni një penë dhe një letër, edhe ju them. Edhe filloi ti rreshtoi, ti numëroje, pra që ëmbëlsira shitës e ka bërë këtë llokum, por përbërësit që ai i mori prej njerëzve të tjerë, edhe ata kanë marrë pjesë në përgatitjen e kësaj llokume. Merrni vetëm sheqerin, se sa shumë njerëz e kanë përgatitur atë. Sa shumë njerëz kanë dhënë mundjen e tyre për ta mbjell kallam sheqerin, për ta shtrydhur atë, pastaj për ta çuar atë nga një vend në një vend tjetër. Edhe pastaj mjetet që janë përdorur në mbjelljen e tyre, pra si druri, hekuri, të gjitha ato sërish janë përgatitur prej njerëzve, edhe ata kanë marrë pjesë në përgatitjen e kësaj llokume. Edhe kjo është vetëm historia e sheqerit. Merrni pastaj edhe miellin, edhe ai kështu përgatit. Edhe kështu, nëse do të mendoni për çdo grimc që është përbërëse e kësaj llokume, atëherë do të mendoni, atëherë do të kuptoni se sa shumë njerëz kanë marrë pjesë në përgatitjen e kësaj llokume. Atëherë një pra të thanë se po keni të drejtë. Pra ai njeri i mençur e kuptonte atë që ata nipërët që ishin të vegjël nuk e kuptonin dot. Por ky tregim është në lidhje me çështjet e kësaj bote. Një njeri i përshpirtshëm mendon edhe për te kësaj. Është një ngjarje e famshme e Mazhar Xhane Xhanaut, i cili ka qenë një ndër njerëzit e shenjtë. Edhe ati i kishin ardhur 2 llokuma një ditë, edhe ai i kishte dhënë një nxënësi të tij, edhe kur pas 2-3 minutash kur e pyeti ku i qove ato llokuma, nxënësi tha i hëngra. Mazhar Xhane Xhana u habit dhe tha se i hëngre? Ai tha se po kaq shpejt? Ai tha po, ato ishin llokuma. Edhe ai vazhdimisht thoshte se si ke ngrënë llokumat i kaq shpejt. Këtë i përsëriste. Nxënësi u habit, por nuk e pyeti se çfarë habie kishte këtu. Por priti derisa të vinin llokumat e tjera një ditë, edhe ta shikonte se si hante Mazhar Xhane Xhana llokumën. Edhe një herë kur erdhi një llokum Mazhar Xhane Xhanaut, ai e mori, edhe ky nxënës e pa se jo vetëm që e mori vetëm një grimc të asaj llokume, dhe tha se shiko, unë jam një rob kaq i pa aft që jetoj në një fshat, edhe Zoti më ka dërguar këtë bekim. Edhe sa shumë njerëz janë munduar për të ma sjell këtë bekim prej Zotit, edhe kaq shumë e falenderonte Zotin, fillonte të lutej Zotit, të falenderonte atë me emocionet. Edhe pra mbajti një ligjërat të gjatë për ta provuar se sa shumë Zoti i kishte dhënë mëshirë, edhe kishte filluar pra nga pas faljes së drekës, edhe erdhi falja e ikindis. Edhe ai e la llokumën dhe tha se dua ta falenderoj Zotin, dhe mori abdes dhe filloi namazin. Pra një llokum ishte kaq e rëndë për të, sepse aty shikonte miliarda shenja të Zotit të Madhërisëm, dhe kështu ndërgjegjësohej për ta falendëruar atë. Pra është mendja ajo që ta bën të vedisohesh se një gjë e vogël mund të jetë shumë e madhe në të vërtetë. Në të njëjtën mënyrë prap sërish mendja është ajo që mund të ta që nuk mund ta jap atë shikim që ti ta vërtetosh që një gjë e madhe, një gjë e vogël të jetë aq e madhe. Pra Mesiu premtuar alayhis salam thot se un kam treguar qindra mira shenja të Zotit të Madhërisëm. Kjo është shumë e vërtetë. Madje un them, pra Kalifi dytë thosë, un them që ai ka treguar shenja të panumërta. Vet Kadiani është një përbën shenja të panumërta. Ne këtu jemi në këtë xhami, në xhamin Aksa, edhe shohim këto pallate. Këto të gjitha janë shenjat e vërtetësisë me Mesiut premtuar alayhis salam. Çdo tull e tyre, çdo grimc e
e gëlqërës që është përdorur në ato pallate është shenjë Mesihut premtuar Islam, sepse ato janë ndërtuar pas deklaratës së tij. Më përpara kjo ka qenë një humbtir. Këtu ka qenë një grop kaq e madhe saqë një elefant mund të varrose e askush nuk ishte që ta mbushte atë grop, por pasi ka deklaruar Mesihu premtuar Islam, kaq shumë njerëz filluan të vinin saqë u detyrua që të mbushej ajo grop. Dhe pastaj kemi edhe njerëzit që jetojnë në Kadian, qofshin Ahmedian, qofshin jo Ahmedian, qofshin hindu. Të gjithë janë shenjat e Mesihut premtuar Islam, Ahmedianët sepse ata erdhën nga fshatrat e tjera dhe u vendosën këtu. Dhe jo Ahmedianët janë shenjat e vërtetësisë së tij sepse ata kanë pasur një jetesë krejtësisht tjetër para deklaratës së Mesihut premtuar Islam dhe tashmë kanë një jetesë krejtësisht tjetër për shkak të përparimit. Edhe sot e kësaj dite Huzurit thotë edhe sot e kësaj dite kur zhvillohet Gjelsa Salana e Kadianit, jo Ahmedianët që janë tregtarë aty, ata presin me padurim që atyre të lulëzohet tregtia sepse vinë shohin një vërshim njerëzish të cilët sigurisht shkojnë në pazare dhe blejnë shumë gjëra prej Kadianit. E kjo u erdhi për shkak të Mesihut premtuar sallallahu alaihi wasallam. Në Kadian njerëzit nuk shkojnë për ndonjë arsye tjetër, por vetëm për ta parë vendlindjen e Mesihut premtuar selam dhe për të përfituar bekimet prej tij. Pra është ajo që thot edhe profeti sallallahu alaihi wasallam që la yashqa jalisuhum, pra janë njerëzit të cilët janë njerëzit kaq të bekuar, edhe shoqëruesit e tyre nuk do të mbeten pa bekime. Kalifi i dytë thot që nuk ka nevojë të shkojmë larg. Vetëm kjo xhami është shenjë e Mesihut premtuar selam. Druri, tullat dhe hekuri që është përdorur janë shenjë e vërtetësisë së Mesihut premtuar selam. Pastaj Kalifi i dytë thotë se Mesihu premtuar selam është treguar shumë i rezervuar duke për të thënë se ai ka pasur qindra mira e shenja për vërtetësinë e tij. Unë them, siç u thash, ai ka pasur shenja të panumërta. Alhamdulillah, sot Ahmedianët janë përhapur në mbar botën, xhamati në mbar botën ndërton xhami, shtëpi misioni, fakultete, spitale, të gjithë njerëzit, pra Ahmedianët që kanë simpati ndaj Mesihut premtuar selam, në vetvete janë shenjë e vërtetësisë së tij. Ata që kanë sy shpirtëror e kuptojnë këtë. Edhe Kalifi i dytë thotë se unë mbaj mend shumë mirë që një herë kishte ardhur një njeri tek Mesihu premtuar selam dhe i kishte kërkuar më tregoni ndonjë shenjë. Mesihu premtuar selam tha se pse nuk keni lexuar librin tim Hakikatul Wahi, aty keni qindra shenja dhe nëse nuk keni përfituar ndonjë gjë prej atij libri, atëherë çfarë do të përfitoni nëse unë do ju tregoj tani ndonjë shenjë? Pra një njeri që ka treguar shenja që u përmbushen në jetën e tij, ne mund të mendojmë se ai edhe shenjat që ai ka treguar, të cilat destinojnë të përmbushen pas jetës së tij, ne shpresojmë se edhe ato do të përmbushen. Por një njeri që nuk ka treguar shenja të cilat nuk janë përmbushur, pra një njeri që nuk ka treguar, nuk ka dhënë profeci që nuk janë përmbushur gjatë jetës së tij, atëherë edhe për ato profeci të cilat janë për një afat të gjatë, ne mund të dyshojmë se edhe ato mbase nuk do të përmbushen. Por në jetën e Mesihut premtuar selam ne kemi parë plot profeci dhe lutje që u përmbushen gjatë jetës së tij. Kështu që mbi bazën e kësaj ne besojmë gjithashtu që edhe shenjat dhe profeci dhe lutje që ai ka për kohën e mëvonshme do të përmbushen patjetër. Allahu bëft që këto profeci që po përmbushen njerëzit të fitojnë një sy shpirtëror për t'i parë ato. Allahu edhe neve na ngrit në lartësoft në besim dhe na forcoft.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر